Fondi për qëllime humanitare shpalë rezultatet e konkursit bursave studentore për vitin shkolor 2018-2019. Aplikuas gjithsej kanë qenë 252 student. Fondi për qëllime humanitare shpalë rezultatet e konkursit bursave studentore për vitin shkolor 2018-2019. Aplikues gjithsej kanë qenë 252 student. Studentët që kanë plotësuar kriteret e këtij konkursi dhe që janë përfitues janë 231 student me notë mesatare mbi 9, janë 18, ndërsa studentët që nuk kanë plotësuar kriteret janë 21. Studentët me mesatare mbi 9 do të përfitojnë nga 25000 dinar, ndërsa të tjerët 16600 dinar. Afati për ankesa është tridit. Vretje, studentët që janë të hizuar me njërë të kuqe lutën që, që disjelën në logarinë bankare në bankën komerciale.